qitë, drejt për së drejtit e një situatë e tjilë? Sa e rëndë është kjo? Shko, sem drejtën, nuk është situatë të shosh teknikisht aq e rëndë. Pra fakti që ata janë futur shumë komo për pare, nuk është se rëndon më shumë institucione, pa rëndon më shumë anën teknike. Mm-hmm. Po du të sem këtë që raporti Microsoftit është shumë i detajuar dhe tregon realisht se sa serios edhe sa i madh ka qenë sulmi. Pra ajo që kemi thënë që fillim që shteti Iranit ka sulmuar në të njëjtën mënyrë dhe shtetet tjera, do të thotë që realisht sistemet tona kanë qenë seriozisht të sulmuar dhe në një mas shumë eksperte, sidomos dhe shumë të gjatë. Pra ata kanë penetruar që në majtë 2021, pra diku të 14 muaj më parë. 14 muaj, e për logaritur, dakor, se vazhdimisht kam thënë 8. Dhe mënyra dhe ransomware apo virusi që kanë përdorë, apo mënyra se si janë futur, është realisht shumë, në mënyrë shumë eksperte. Pra, synimi ka qenë shumë i qartë që me metodat të avashta, ose si themë ne hakerat, me metodat të gjata në kohë, kanë arritur të depërtojnë dhe në sistemet tjera. Hap pas dhe hapi, kjo, po e thjeshtë të sojën për publikun. Po, hap pas hapi dhe shumë të avashta, pra të mirë menduar. Dhe mendoj kjo ka bërë edhe që institucionin mos kuptoj asgjë, por edhe mos të kapi në...